Nëse vendi shkon në zgjedhje, kush i ka fajet? A janë ma shumë 66, a 22, a 15? Jo, tregom ti. Jo, veç ty po të pyes ty personalisht. Po, A janë pse ma po më shumë pyet? 66, a 22, a 15? Po tash tregom ti mu. Unë me matematikë them, 66 janë ma shumë se 22 dhe 15. Sigurisht që po. Dhe? E, në rregull tash. A mundet me bo opozita veç vetë presidentin pa 66 tjetër? Nuk mundet. Tash, bazë numrav, proporcionalisht është faj. Po? Tash, unë vetë votues i Vetëvendosjes jam, edhe e kom votue për disa kauza që i ka pas, bili s'mramjer e kom votue, të parën herë dhe s'mramjer e kom votue për zbardhjen e vrasës Astrit Deharit. A ka fol veç një herë të vetme për rasën Astritit. Po? Edhe mo une, për jetë, edhe familja jam, nëse dy vota që i ka pas, nuk kam i marrë kurrë mo, se kjo është rrencë.